Përshëndetje hoxhë, thotë nusja e vllaut fol me burra tjerë. Ajo i ka tre fëmijë, ka a kam të drejtë mi tregu vllaut. Përshëndetje motër. Allahu na rujt nga sprovat e tilla, nga këto harame, stagfirullah, të cilat e prishin e shkatërrojnë një familje. Veç njeriu duhet mu fokusu, stagfirullah, te frika ndaj Allahut. Kurrë nuk bën me haram, stagfirullah, me bë gjëra të tilla. Në rastin tënd, unë nuk po të them as mos i trego e as tregoj vllaut për gruan e vet. Po po të them një gjë. Çka do që të ndërmerr hap, le të jetë hap i cili e përmirëson situatën e jo e prish. Pra, mos vepra, me u ngut e me i tregu vllaut në atë formë që ai pastaj me shkurorëzu menjëherë. Pra me ardhë deri tek përmirësimi, a i tregon vllaut, a i shkruan një mesazh nusës vllaut, a i tregon dikujt tjetër që din qysh me e këshillu nusën e vllaut, nuk nuk po them këtë bëne ose ata. E rëndësishme bjere punën që ata mos mu prish si familje, mu mundu mos mu prish. Nga ona njëra anë, edhe ana tjetër me arrit domethënë mesazhi mu përmirësu situata pa u prish familja. Kjo është me rëndësi. Qysh do që e sheh një, një, një metodë, nëse nuk je e zoja, nuk je e aftë vetë me menaxhu situatën, mos hin në lojë, po tregoj dikujt i cili është i arsyeshëm edhe mundet me përmirësu situatën. Sepse shpesh ndodh që tu dash me bë mirë, mundesh me bë keq.